Komenti i tre parimeve. Teksti. Ai ka tre range: Islami, dorëzimi dhe nënshtrimi ndaj Allahut, imani, besimi i vërtet i cili përfshin besimin e drejt në zemër, pohimin e besimit me gjuhë dhe veprimin, sipas mësimeve të Islamit, dhe ihsani, përsosja e adhurimit. Për çdo rang ka shtylla. Shpjegimi. Thënia e tij: Islami është tre range. Rangu i parë është Islami, rangu i dytë është imani dhe rangu i tretë është ihsani. Islami është rezultat ku gjykohet se pjesëtarët e këtij rangu janë muslimanë. Imani, rezultati i këtij rangu është të gjykohet për ata që kanë këtë rang se janë besimtar, mu'minun. Ihsani, rezultati i këtij rangu është të gjykohet për ata që kanë këtë rang se ata janë muhsinin, që e kryen adhurimin në mënyrë të përkryer. Që të tregta janë antarë të fesë islame, mirëpo çdo njëri prej tyre ka rangun e posaçëm të tij. Ata kanë gradën e posaçme tek Zoti i tyre. Islami është veprimi punëve të dukshme, dy dëshmit bashk, me katër shtyllat e njohura, namazin, zekatin, agjërimin dhe haxhin. Që këto të jenë të rregullta, duhet patjetër të ketë diçka për imanit, të jetë baza e besimit në zemër. Imani është besimi në gjashtë shtylla: besimi në Allah, në melek, në libra, në dërguarit, në ditën e fundit, në kader, për caktimin i mirë apo i keq qo. Që besimi i zemrës të jetë i sakt, duhet të veprohet diçka prej punëve të dukshme. Ihsani është grada që njeriu arrin ndjesinë se Allahu e mbikëqyr. Teksti. Shtyllat e Islamit janë 5. Dëshmia se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij, falja e namazit, dhënia e zekatit, agjërimi i muajit Ramazanit dhe kryerja e haxhit në shtëpinë e shenjtë të Allahut në Mekë. Argumenti i dëshmisë është fjala e Allahut. Allahu dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç atij, edhe ëngjit e dietarët e dëshmuan. Ai e mban krijimin e tij në drejtësi të plotë. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, të gjithfuqishmit, më të urtit gjithgjykues. Ali Imran 18. Kuptimi i shahadetit la ilaha illallah është kështu: nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut. Fjala la ilahe, nuk ka të adhuruar, është për të mohuar gjithçka që adhurohet përveç Allahut, ndërsa fjala illallah, përveç Allahut, është pohimi se adhurimi i takon vetëm Allahut, i cili nuk ka shok në adhurim, ashtu siç nuk ka shok në sundim. Shpjegimi. Sheju sjell si argument për shehadetin fjalën e Allahut: Allahu dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç atij, edhe ëngjët e dietarët e dëshmuan. Ai e mban krijimin e tij në drejtësi të plot, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, të gjithfuqishmit, më të urtit gjithgjykues. Pika e argumentimit qëndron në faktin se Allahu i lartësuar ka dëshmuar për këtë gjë për veten e tij. Mbasi përmend dëshminë e vet, Allahu tregon se për këtë fakt dëshmojnë edhe melekët, edhe të diturit. Pas gjithë kësaj, Allahu e përmend edhe një herë dëshminë, duke thënë: nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, të gjithfuqishmit, më të urtit gjithgjykues. Shpjegimi i shehadetit: shehadet ka katër fjalë: la, ilahe, illa dhe Allah. Tok fjalçi la ilahe tregon mohim të çfarëdo lloj të adhuruari. Fjalën la ilahe dietari e ka shpjeguar me kuptimin nuk ka të adhuruar, sepse ky është kuptimi gjuhësor i fjalës illa. Edhe Kurani të kuptimi jep shehadetit: la ilahe illallah. Allahu i lartësuar thot: Elif Lam Ra. Ky është një libër vargjet e të cilit janë radhitur mrekullueshëm dhe janë shkoqitur nga ana e një të urti edhe të gjithë dishmi, që të mos adhuroni tjetër përveç Allahut. Hud 1 dhe 2. Pra Allahu thot që të mos adhuroni tjetër përveç Allahut. Shpjegimi i fjalës ila me kuptimin mabud, i adhuruar, është në përputhje me Kuranin edhe me domethënien e saj gjuhësore. Nga kjo mësohet se nuk është i sakt shpjegimi i fjalës ila me kuptimin rab, siç e shpjegojnë kelamistët. Pasi fjala rab tregon atributet dhe veprimet e Zotit, si pushteti, krijimi, furnizimi, rregullimi i punëve të krijesave e tjerë. Ky shpjegim pra është i pavërtetë, pasi bie në kundërshtim me kuptimin gjuhësor që ka fjala ila. Gjuha origjinale arabe e hedh poshtë këtë shpjegim, po kështu atë e hedh poshtë edhe Kurani edhe Sunneti. Fjala ilah, që do thot i adhuruar, është ndryshe nga fjala rab.
kurse ata thonë se la ilaha illallah ka kuptimin s'ka të pushtetshëm për krijim veç Allahut. Për këtë arsye, ata nuk e bëjnë kafir atë që e shoqëron me Allahun Zot tjetër në adhurim. Ata thonë se përderisa njëri pohon të uhidin, rububie, që Allahu është i vetëm në atributet e tij, si punizim, dekje e krijesave, dhënia e jetë, rregullimi i punëve të krijesave, sundimi e tjerë, atëherë ky është besimtar. Kjo është e papranueshme. Disa të tjerë e shpjegojnë fjalën ila me një kuptim tjetër, që përsëri referohet rububies. Senusi, njëri prej më të mëdhenjve të esharive në Umul Berahin, një libër në akiden esharie, e shpjegon shehadetin kështu. Ai nuk ka nevojë për askënd, edhe të gjithë të tjerët kanë nevojë për të. Atëherë, sipas tyre, domethënia e fjalës së tauhidit, la ilaha illallah, është njësimi i Allahut në rububie, veprimet hyjnore. Ky shpjegim është i pavërtetë, sepse edhe mushrikët e kanë pohuar këtë lloj tauhidi, siç na lajmëron Allahu në librin e tij. A nuk ishte i sigurt Ebu Xehli me shokët e tij se çdo gjë ka nevojë për Allahun dhe se ai nuk ka nevojë për askënd? Ata e kanë besuar këtë, siç e ka sqaruar Allahu i lartësuar në Kur'an në ajetet shumta. Nëse ti Muhammed i pyet ata politeistët se kush i ka krijuar qiejin dhe tokën dhe kush i ka nënshtruar të rrotullohen diellin edhe hënën, me siguri do të thonë Allahu. El Ankebut 61. Nëse i pyet ata politeistët se kush i ka krijuar, me siguri do të thonë Allahu. Thuaj, kush i ushqen nga qielli dhe toka? Deri te fjala e tij, ata do të thonë Allahu. Yunus 31. Thuaj, e kujt është toka dhe gjithçka që gjendet në të? Nëse e dini, ata do të thonë të Allahut. E ti thuaj ju, vall, a nuk po përkujtoheni? Thuaj, kush është Zoti i 7 qiejve dhe Zoti i fronit madhështor? Ata do të thonë Allahu. E ti thuaj ju, vall, a nuk keni frikë ju? Thuaj, kush është ai që ka në dorë pushtetin mbi çdo gjë, i cili mbron, por prej tij nuk mund të mbrohet askush, nëse e dini? Ata thonë Allahu. E ti thuaj ju, e si ma gjepseni nga besimet tuaja të kota deri në atë pikë sa të mos i nënshtroheni atij që ka në dorë gjithçka? Mu'minin 84-89. Shpjegimi i fjalës la ilaha illallah me kuptimin la mabud bi hakin illallah, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, nuk është një shpjegim që dietarët e kanë bërë me ijtihad, sipas mendimit tyre, por kështu e shpjegon Kurani këtë fjalë, nga ana e një të urtit gjithdijshëm. Shpjegimi i fjalës nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, nuk është një shpjegim që dietarët e kanë bërë me ijtihad, sipas mendimit tyre, por kështu e shpjegon Kurani këtë fjalë, nga ana e një të urtit të gjithdijshëm. Adhuroni vetëm Allahun, sepse unë Muhamedi jam për ju një paralajmërues edhe sjellës i lajmit të mirë prej tij. Hud 1:2. Kushdo që pretendon se ky shpjegim është ijtihad, mendimi i dietarit Muhammed ibn Abdul Wahhab, ai kundërshton ose nuk e njeh Kur'anin e madhërisëm, pasi ai që i ka dhënë këtë kuptim ilahijes është vetë Allahu në librin e tij në më shumë se një ajet. Allahu thotë: ne dërguam Nuhun te populli i vet e ai u tha: o populli im, adhuroni Allahun, nuk keni ila të adhuruar tjetër veç ti. Mu'minun 23. Pasi i ka urdhëruar ata që të adhurojnë Allahun, u ka thënë se nuk ka të adhuruar tjetër për ju veç ti. Kjo është sqaruar shumë herë në Kur'an dhe Sunet. I dërguari alayhis salam i tha Husein ibn Ubejdit: sa hyni adhuroni? Ai u përgjigj: adhuroj 7 hyni, 6 në tokë edhe 1 mbi qiell. Profeti i tha: këllut me dëshirë për arritjen e shpërblimit ti edhe trëmbësh nga dënimi i ti. Atë që është mbi qiell, u përgjigja i. Në shahadetin la ilaha illallah është një gjymtyr fjalie e pathën, por që nënkuptohet. Nga rregullat e njohura të gjuhës arabe është që kur pjesëza mohuese la përdoret për mohimin e llojit, gjymtyra e dytë e saj, nga që është e qartë, nuk përmendet, por nënkuptohet. Kështu në shahadet njëra gjymtyr është fjala ilahe, të adhuruar, kurse gjymtyra tjetër që nënkuptohet është bihakin, me drejt. Atëherë, duke shtuar edhe gjymtyrën e nënkuptuar, kuptimi i shahadetit del kështu: nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Ky është përcaktimi i saktë i fjalës së nënkuptuar, për të cilin dëshmon Kurani dhe Suneti. Disa e përcaktojnë kështu fjalën e nënkuptuar: nuk ka të adhuruar ekzistues përveç Allahut. Por ky përcaktim është i pavlefshëm. Dihet qartë se mushrikët kanë besuar se ka të adhuruar të shumë. Për këtë arsye,
Nuk është e saktë që thuhet se gjymtyra e nënkuptuar është fjala ekzistues, duke treguar thënien e idhujtarëve, Allahu thotë: "A mos kërkon ai që të gjithë adhuruarit t'i bëj një të adhuruar të vetëm?" Vërtet që kjo është diçka e çuditshme. Sad 5. Sikur gjymtyra e nënkuptuar në shehadet të ishte fjala ekzistues, mushrikët do t'i thonin profetit se edhe të adhuruarit e tjerë veç Allahut ekzistojnë. Atëherë gjymtyra e nënkuptuar nuk mund të jetë fjala ekzistues. Në fakt, gjymtyra e nënkuptuar këtu njihet sepse fakti që Allahu është i adhuruari i vetëm i vërtet është thelbi i mesazhit profetit. Kështu që përcaktimi i saktë i gjymtyrës së nënkuptuar është fjala bihakin, me të drejtë. Gjymtyra e dytë e pjesës la, kur hiqet, përcaktohet në përshtatje me atë që është e njohur. Prandaj, gjuhtari i shuar Ibn Malik kur flet për pjesëzën mohuese la, e cila përdoret për mohimin e llojit, sqaron se gjymtyra e dytë e saj hiqet vetëm kur është e qartë. Këtu ajo është e qartë, pasi është thelbi i dërgesës. Qëllimi kryesor i dërgimit të pejgamberit alayhis salam ka qenë të vërtetoj nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut. Atëherë përcaktimi i kësaj gjymtyre, nuk ka të adhuruar të vërtetë përveç Allahut, ose la ilahe bihakin illallah. Nuk ka të adhuruar me të drejtë veç Allahut. Për këtë përcaktim dëshmojnë këto dy ajete të Kuranit. Kjo është kështu sepse Allahu është i vërteti, hak, kurse gjithçka që lusin përveç tij është e pavërteta. Dhe padyshim, Allahu është i lartësuari dhe i madhërisht. Haç 62. Kjo është kështu sepse Allahu është i vërteti, hak, kurse gjithçka që lusin përveç tij është e pavërteta. Dhe padyshim Allahu është i lartësuari dhe i madhërisht. Lukman 30. Siç shihet, fjala hak është përmendur në të dy ajetet. Ajo tregon se adhurimi i Allahut është hak, i drejtë, dhe se adhurimi i dikujt tjetër veç tij është batil, i padrejtë. Atëherë, bazuar në këtë që sqaruam, dalim në përfundim se shpreha e nënkuptuar në shehadet është fjala hak, pasi këtë e provojnë dy ajetet e lart përmendura. Kështu kuptimi i fjalës illae illallah është nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Pra, kur themi nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, kjo tregon se ka të adhuruar të tjerë veç ti, por ata adhurohen pa të drejtë. Shehu ka sqaruar se fjala la ilahe illallah përmban pohim edhe mohim. Pjesa la ilahe mohon adhurimin e çdo gjëje veç Allahut, ndërsa pjesa illallah pohon adhurimin vetëm për Allahun. Thënia, ai nuk ka shok në adhurim ashtu si kurse nuk ka shok në sundim. Allahu i madhëruar ka sqaruar në Kur'an se si kur të kishte ortak në sundim, ata do të kërkonin rrugë për tek Allahu. Allahu i lartësuar thot, thuaju, nëse përveç ati do të kishte edhe të adhuruar tjerë, si shthon ata, atër ata do të kërkonin rrugë për të arritur tek Zoti i Arshit, Fronit. El Isra 42. Pra, si kur të kishte pasur të tjerë të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, atëherë me dëhemos që do t'ishte pjestar me Allahun në sundim, ose do t'kishte pushtet veçant, pavarur nga pushteti Allahut, sepse nuk meriton të adhuruat vetëm se ai që zotron dëmin dhe dobin, si që thot Allahu i lartësuar. Thuaju, nëse përveç ati do t'kishte dhe të adhuruar tjerë, si që thon ata, atëherë ata do të kërkonin në rrugë për të arritur tek Zoti i Arshit, Fronit. Allahu i lartësuar e pason këtë ajet me fjalën e tij. I lirë dhe i lartësuar është ai nga ajo që thon ata. Allahu nuk ka shok në sundim, ai është sundimtari i vetëm. Ky fakt çon në përfundimin e detyrueshëm se vetëm Allahu meriton të adhurohet. Prandaj dietarët thonë se teuhidi rububie rrjedhimisht tregon për teuhidin uluhie. Pohimi se Allahu nuk ka shok në sundim tregon në mënyrë të padiskutueshme se ai është i vetmi që meriton të adhurohet. Allahu i lartësuar thot: "Thuaj o Muhammed, në të vërtetë namazi im, kurbani im, jeta ime, tekja ime i përkasin vetëm Allahut, Zotit të botëve." En'am 161. Kuptimi i këtij ajeti është kështu: Allahu është i vetmi që meriton të kushtohet namazi dhe kurbani. Ai është zotëruesi vetëm i jetës dhe i vdekjes. Ai nuk ka shok as në adhurim dhe as në sundim. Kështu jam urdhëruar edhe unë, jam i pari musliman që i nënshtrohem atij. En'am 162.